Trupi gjykues për rastin lagja e trimave ka refuzuar 98% të dëshmitarëve të propozuar nga pala mbrojtëse, vendim që ka lënë të pakënaqur të akuzuarit dhe avokatët mbrojtës. Këta të fundit kanë kërkuar përjashtimin nga kjo lëndë të trupi gjykues dhe prokurorve të cilët, sipas avokatëve, kanë bashkëpunim në dëm të ndriçimit të plotë të rastit. Duke kërkuar hetim ndërkombëtar për rastin, pala mbrojtëse paralajmëron se nëse nuk do të ketë përjashtim të trupi gjykues, atëherë të akuzuarit dhe avokatët do të bojkotojnë procesin zgjedhor. Avokatët mbrojtës të angazhuar në rastin e Kumanovës, të pakënaqur me mos pranimin e dëshmitarëve të propozuar, kanë kërkuar përjashtimin e trupit gjykues dhe prokurorëve të angazhuar në këtë rast. Ata thonë se trupi gjykues nuk është profesionalisht i denjë të drejtojë rastin, pasi që 98% të dëshmitarëve të propozuar nga mbrojtja, rreth 30 persona zyrtar dhe politikan, janë refuzuar, ndërka që janë pranuar në të rësi dëshmitarët e propozuar nga prokuroria. Është evidente se prokuroria dhe trupi gjykues kanë bashkëpunim, thonë avokatët mbrojtës. Ata kërkuan që t'u lejohet të vërtetohet mënyra se si të akuzuarit kanë ardhur në Kumanov. Avokati Shasivar Iseini tha se dhe ky rast është i montuar, prandaj janë të kota për pjekjet për të dëshmuar të vërtetën. Me qenë se gjatë deklaratave që dhanë të akuzurit, u paraqit nevoja për të vërtetu motivi atini se pse kanë erdhur, për të vërtetu se a i ka thirë dikush, për të vërtetu se a ka nërveç në mendë vete, u paraqit nevoja për të pitë si dëshmitar edhe njerëzit kompetent që e kanë udhëheqjat aksion, si kur që është ish premieri, si kur që është ish ministreshe e punëve të mbrenshme, drejtori i sigurimit shtetënor, se është e pa mundun, për shumë këto njerëz me qatë arsenal, armësh, të kjenë hinë Macedoni, a drejtori, gjithësisht shërbimet e mbroqës, të Macedonisë mu se dinë se kanë hinë. Deri sa ka që shu sendet, pra dhe ne lipim përjashtimin e trupit gjykues. Kjo është era e parë, që 98% për provat propozuara për avokatëve të refuzon, dhe kretë provat 100% të prokurorisë të pranojnë. Është evidente që prokuroria dhe trupit gjyqësor kanë qenë në marrëveshje për provat, se cilë dhe pranon. Kjo do të të që duke kemi atë barazin, dhe me thanë, me prokurorin, dhe pre fillimit të seance, praktikisht duke kemi armat e leta, si e parashef ligji për procedurën penale. Avokati Raufi tha se do të insistojnë të ketë hetim ndërkombëtar dhe nëse nuk do të ketë përjashtim të trupit gjykues, atëherë të akuzuarit dhe avokatët do të bojkotojnë procesin. Gjatë seancës së sotmi, akuzuari Andi Krasniqi, i njohur si komandant Malisheva, u deklarua se që nga fillimi i gjykimit ka qenë i njohur se ky rast do të montohet. Në momentin kur dëshmitari i mbrojtur filloi të deklarohet në favor të akuzuarve, në gjykat u ndal rryma dhe u ndërpres seanca, dhe njëta vazhdoi një ditë tjetër me dëshmi të ndryshuar.